Përshëndetje dhe mirëmëngjes Enes. Ne po lajmërohemi nga kryeqyteti shqiptar. Jemi shumë pranë qendrës dhe bulevardit Skënderbej këtu në kryeqendrën shqiptare dhe në këto momente pra bashkë me kolegët, operatorin Arber Tahiri dhe vëzitësin Jair Shavani kemi dalë që të pim kafën e mëngjesit, me qenë se ne jemi në Tiranë që nga dita e djeshme ku ka pasur pra zhvillimet për gjatë tërë ditës në lidhje me hapjen e negociatave për Shqipëris drejt antarësimit për në bashkimin evropian. Me qenë se gjithë gjarja pra dim se është zhvilluar në kryeqendrën evropiane në Bruxelles, mirë po e njëjta pra ishte pritur me entuziazm edhe nga qytetarët, por edhe nga politikan e pjestarët e tjerë të shëqërisë civile, dhe ne që nga dita djeshme pra kemi qëndruar dhe kemi për cilur dhe cilur për shikuesit, por edhe lexuesit e dëgjuesit tan, krejt ato çfarë kanë karakterizuar ditën e djeshme. Ndërkash vlen të theksohet që delegacioni shqiptar i qeverisë shqiptare pra me në krye kryeministrin Edi Rama gjatë ditës e djeshme ka qenë në Bruxelles gjatë tërë ditës, ata kanë shkuar një ditë më herët, pra në ditën e hënë, dhe një delegacion prej 25 vetash nga qeveria shqiptare ka vazhduar që tjetë gjatë tërë ditës, me qenë se tërë para ditën e kanë pasur të zën me angazhime, mirë po të njëjtit si që në është të pritë që të kthehen sot gjatë ditës pra në Tiranë dhe në base do të kenë edhe ndonjë paraqitje publike para gazetarëve në një konferencë për media, mirë po për kohën dhe detajet e tjera akoma nuk kemi marrë informacione. Gjatë kohës sa ne kemi qëndruar këtë mëngjes, kemi qenë të interesuar pra që të shohim se dhe për çfarë ka shkruar shtypi këtu në Tiranë, konkretisht gazetët e shtypura, me qenë se për dallim prej Prishtinës, në Tiranë vazhdojnë që të dalin edhe me tutje 5 gazeta të shtypura, të cilat pra pasqyrojnë jetën politike në Shqipëri. Ato janë Panorama, Gazeta Shqiptare, Gazeta Dita, cilat i kam këtu, pra tri nga ato, dhe dy të tjera gazeta Sot dhe Telegrafi, që nuk i kam këto, me qenë se asnjëra nga ato nuk është se ka pasur ndonjë lajm me të zgjeruar në lidhje me zhvillimet e djeshme apo në ballin. Për të mos humbur shumë kohën, tani do të fillojmë të shohim shkurtimisht disa nga titujt e këtyre gazetave, pra është Gazeta Dita që në kryefaqe pra ka kryetitullin Negociatat dhe Prita Greke, nëse mund të shihni përmes pamjeve. Kjo pra është ballina e gazetës përditshme Dita këtu në Tiranë, ku shkruan se ditë historike, por kujdes me euforin. Ndërkaq, si pas kësaj gazete, integrimi europian është interes shtetëror, politik dhe ekonomik, por jo me çmimin e humbjes të integritetit shtetëror. Shqipëria duhet të antarësohet në BE duke përmbushur kushtet e BE-s, por jo kushtin aneksionist të cedimit territorial. Pra, kjo mund të lexohet më zgjeresht në faqen 2 dhe 3. Ndërkaq, përveç sajna, është edhe gazeta tjetër e përditshme këtu në Shqipëri, e cila ka shkruar për zhvillimet e djeshme në Bruxelles, dhe ajo është Gazeta Shqiptare, ku ka theksuar se në një pozitë më të vogël se sa në Gazeta Dita, pra është kjo fundi nëse mund të shohim, ku shkruan se bëj hap negociatat, Shqipëria të përmbush reformat. Pra është titulli i gazetes, ndërkaq krye titulli është legislacioni investime të dhënë personale, shtyllat ku do të bazohet procesi. Pra dim që edhe gjatë ditës e djeshme, presidentja e Komisionit Evropian ka thënë që tashëtutje Shqipëria do t'jetë pjesë e shumë përfitimeve që do t'i ketë bashkë me Maqedoninë e Veriut, me qenë se janë këto dy shtetet e cilat janë hapur dje negociatat, dhe si pasaj pra qytetarët e Shqipërisë do t'jenë ata që do të përfitojnë, por edhe vetë shteti shqiptar ku do të ketë edhe investime të reja, por edhe hapje të vendeve të punës. E përditshmja e tretë, e cila ka shkruar për zhvillimet e djeshme, të cilët për shumë kë janë cilësuar si ditë historike dhe zhvillime historike për Shqipërinë, pra është e përditshmja Panorama, e cila edhe kjo pra në një pjesë të vogël të ballinës ka shkruar për zhvillimet në kryeqendrën evropiane ku thotë se BE hap negociatat për antarësimin e Shqipërisë. Brukseli realizoni reformat. Pra, saga, kryetitulli është saga e gjatë e integrimit, si i blokoj i kreju i PS-s Edi Rama negociatat për 12 vite. Dhe kjo mund të lexohet në faqen 2 deri në 4. Pra, kjo e përditshme është fokusuar më shumë edhe në raportimet që janë bërë gjatë ditës së djeshme, se përgjatë këtyre viteve, pra viti, që nga viti 2014, kur edhe Shqipëria pra ka marrë nga Komisioni Evropian
dritën një shile se mund të avancohet tutje me hapin e negociatave, një gjithë t'il nuk e ka bërë, me qenë se si pas shumë njëzve të rrethanave politike, që nga viti 2006, kur edhe Shqipëria ka pasur të realizuar ose të marë mëse anë, këtë e ka bërë, pra, ka blokuar për gjatë kohë sa ishte në opozit edhe kreju i Parti Socialiste, njëherë është tani kryeministri Edi Rama, gjatë kohë sa ishte në opozit mirë po, si që duket, opozita e tanëshme nuk do të bëj këso blokadash në të ardhmen, me qenë se si pas Partiz Demokratike Shqiptare me cilët ne kemi biseduar, konkretisht deputetën dhe kryetaren e Komisionit për Integrim Jorida Tabaku, ka thënë që do t'jenë krah qeverisë për gjatë këtyre viteve, me qenë se deri tek statusi kandidat ose antarësimi plot do të marrë shumë kohë dhe sipas tyre pra do të jenë krah i qeverisë për të plotësuar të gjitha 35 kriteret të cilat tashmë janë caktuar. Këto janë gjitha ato çfarë kanë karakterizuar deri në këtë moment të Tiranën. Moti sot është kësuj mirë dhe do të shohim, do të përcjellim edhe zhvillimet që do të jenë nesër.